A dhe mu ishte të më thanë, ishte të më thanë shparë që jemi grupi spionave. O bizh, shko, o bro, s'mina me njerëz që folin, o bro. Njerëz që, njerëz që edhe e menojnë denoncimin në tru, që e menojnë në tru, unë s'kam që me lyp me to. Ja kena besë. Rëp ti të fol gabim, a me të vërtet e ke? O bro, që, ama, unë jam të ta thonë që menoj unë, o që unë, si person. Qa e të menu ti, o? Qa e të menu ti, o mirë? O mirë, po mos pit shumë shto mirë kurse ma do, do mirë. Se pastaj del nesër thu gjëna tjerë, o mirë. Jo, më bro, është te të fol gabim. Je të fol ti gabim më shok, a kupton se drejt dje që është e këshune, tani sot the një gjë. Ke që ke me banditi, thuja banditit më shok. Ti mos ma thuj mu më shok, kur janë, që ti the krejt si grup, të ofendove dhe Olsin o bish. Po dera sot do e jeni të fol për denoncime, gjona, kë në rreth. Olsi, se Olsi, ore ti ofendove Olsi, Olsi s'ka punë për denoncime, Olsi ka thënë, leni mos e ma me shumë punë. O bro, o bro, e, o Eger, ju folni për denoncime, budalliqe. Që e ke, këtë thuja spion ti në sy, o shok, nuk ke pse me. O shok, s'ki nevojë pse më fut me njerëz. Në rrethin tem nuk diskutojmë denoncimet. Ju folni për denoncime, gjona. Po, prap si prap, o bro, rob të shpis ju dhash boll ko, ju dhash boll ko, e rob të shpis, unë vet, ja u tham, jam kallxu, kam dal djali keq rob se ju kam dhënë ko më fol. Rot. Bish, e ky pas ka pi drogë, ky s'di çka thot me në familja bish. Po Ka e, pi qumë, ka pi qumë sonde, jo drogë. Ka pi qumë blete. Janë tha buzët. Idhi u Emili, idhi. Po si ka mundësi o shok se ju jeni në shtëpi. o. Rrini pak bashkë, rrini se jeni shok ju në vete. Rrini pak bashkë, se jeni shok në vete ju. Rrini pak bashkë.